Respekt, jo vetëm për Muhamedit, kam për të gjithë shqiptarët respekt, pavarësisht bindjeve ku besojnë ata. Edhe unë jam një tip që nuk shpifi. Unë jam një tip që nuk di me gënjime. Ti e di që Çania, Çani Lukur, ka kërku falje në lidhje me atë fjallën e Salat i Madudi. Une, aty ku është Muhamedi, në të shkollat e Muhamedit nuk më kalu, namaz nuk kam kura. Kur të punë Zotin nuk thot me shku, me fa namaz, pas gëthës hodë. Sa din të mbyllë mi që do, po më stafim, po më stafim se e kemë. Tani, me prallën e në dëjmë më modë, une e kalcoj vetëm lojmë i shka është në Kuran. Por Kuran, por Kuran, unë jam ajë qërë, unë jam ajë qërë nuk e më mos i Kuronë. Unë nuk ishtoj Kuronit një gerë, një pikë, një prejtë. Po si do qoftë, unë e përshëndes Muhamedin, e përshëndes edhe mikën e ti Milazimin. Milazimi mundut me shqit men në Kosovën, e respektoj fene Milazimit, co është me më Molla Shefqetin, a e do fene Molla Shefqetit, unë po, kur në pyt dikosh mua, a shkru në Kuran, unë fang jo. Por kur në Kuran nuk shkru në pyt urinën e derës. Ajo është një knasht, atje unë zdo më kanë një knasht. Kur në Kuran nuk shkru në morë qikën e terës, qikën e dojës, qikën e halës, kur në Kuran nuk shkru në Salat i Madudin, këtë të jam shpike, se cilë e portretën e vetë këdo me besu. Unë jam shqiptar, jam shprogramu, jam super mirë, ne po vazhdojmë punët, Muhamedit i ka dyrë të hapër me arsë, nuk unë plasë kemi mamë, edhe Muhamedit më për një rolin demë. Po kusht e kom e kalzu vetëm Kuronin, jo hadipe, jo komentator të Kuronit, ato komentator të Kuronit, Muhamedit i di ma misaj. Faleminderit timi. Unë s'mina me njerë të dhe, unë mina vëtë me njerë të gjallë dhe në Kuran. Po, faleminderit shumë timi që më lemru. Për shëndet i gjithë që uroj sukses, Muhamedit, është i misarë në klubin do. Faleminderit shumë timi, do arë të gjitë i për timi. Natën e mirë, faleminderit. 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 Qëka me ndoni përshëtu që i tha nuk përmendë në Kuran dhe Sene? Përshëtu dhe ishta me dollë, se ta është e kim pa tjetër me shpigu. Qëka po me ndoni përshëtu që i tha nuk përmendë në Kuran? Unë e thash që nuk e di se qëfar i nëzjerë fantazia e ti kërë e lezëm Kurani. Por që përmendë, përmendë? Absolutisht në gjitha përmendë. A mund nga njënë në pritimi me specifiku me gjithë? Po dhe me ja shpiku ati njerit? Vetëm debat kër dhe të bëjë atë. A, oke, oke. Dhe më thonë, e gjedëm në uaj që është interesun për debat. Unë mund të bëjë një debat me të dhe të janë zeri me ajete kuranore, qëfar thotë Zotin në Kuran, tash ajë, mëse ka probleme me vetë Kuranin, edhe me ato se qëfar ajë mënyra e ti e të besumet, që unë për herët pare dhe gjova që këj thotë unë nuk jam musliman. Për herët pare dhe gjova, nuk e kam dhe gjova për pare. Edhe unë kisha kërku për tina që ajë të pendohet. Kur thamë të pendohet, se e dinë fortë mirë ajetin kuranor, ku Zotje e falë një herë njëri ju, kur del nga besimi, për s'dyti mund të kthejt, po për s'treti më s'ka. Edhe ajë nëse e dinë, ka pak një huri për islamin, e di se qka e pret në ahiret. Në ahiret, për shumë në rrasën e tim shkupit. Absolutisht. E ko të sigur gjenemin, a? Në rrasë e vdes në këtë forë. A e ko të sigur gjenemin? A e ko të sigur të është, nuk jam kompetent mi që njërë në gjenet. Nuk i kim qezat, po? Apo në gjenem, ato e di vetëm Allahi, por parimet dhe programit të cili është i njerëzimit nga ana e Zotit edhe që kemi në Kuran.